Jemi rikthyer edhe një herë me këto pamje të drejtë për drejta nga Kukës Arena, aty ku pas pak do të fillojë pjesa e dytë e ndeshjes mes Kukësit dhe Tiranës. 0-0 përfundoi pjesa e parë, pa raste të shumta. Madje më të rrezikshme kishte skuadra e Kukësit në minutën e 48 nga një kundërsulm. Tirana u përposh me disa krosime për Kainën, por nuk ia doli dot që të prapte rrezik konstant në portën e Angelo Tafas. Shohim nëse dy trajnerët kanë bërë zvendësime për këtë pjesë të dytë, me sa duket i kanë besuar të jetëve lojtar, me Mario Beshira, i cili u fut në vendin e Smajlit të dëmtuar, duke se Tirana është me të njëjtë futbollist, ashtu si në 45 minutat e para trajneri Shehi, ndoshta ka kërkuar që të ndryshojnë disi ritmin, sepse loja ishte e vakët për thënë të vërtetën, edhe shumë duelin me sfush dhe gabime nga ana të dyja skuadrave, duke bërë që të mungonin rastet e pastra për shënim. Me gjitha të shojmë se çfarë do të ndodhë në këtë fraksion të dytë ndeshjes, me shpresën që do të ketë raste dhe golja. Kukësi që është në kërkim të pikës parë në këtë kampionat, pas tre humbjeve radhazi, fillon pjesa e dytë me topin e parë, është skuadra e Tiranës tani këtëherë me fanella të bardha, ndërkohë që unë ju rifreskoj memorien me formacionet. Kukësi me 4-4-1-1, Tafas, Duka, Lamçe, Zhongoreçi, Momo, Fejzaj, Salami, Basha, Beshiraj dhe Rivas. Sa i përket skuadrës e Tiranës, 4-3-3, Lika, Doka, Lulaj, Hoxhallari, Përgjoni, Jonuzi, Lushkja, Hila, Hasani, Latifi dhe Kaina Nunjesh. Ka konfirmuar formacionin që përmbysin ndeshjen ndaj Skënderbeut, trajneri Shehi. Edhe nga fakti që nuk ka shumë alternativa, mungon Deliu i dëmtuar, Abazaj nuk është në formën më të mirë fizike. Përgjoni nuk e çon do topin tek Latifi. Rivënje ansore që kryet me shpejtësi, ka faull ndaj Beshiraj tani. Do t'a kryej Franco Lamçe. U mbrojt mirë Kukësi, nuk i la shumë hapësira skuadrës të Tiranës, vendosi ta sfidonte një kundër një me sfush, me një Momoh që ka fituar shumë duele me një Salami të lëvizshëm. Basha, pasimin qëndër, shkon në shtyllën e dytë, aty ku vjen Rivas, i spostuar nga e majta këtër, duke marrë vendin e Smajlit të dëmtuar. Mario Beshiraj luan si sulmues kryesor prej disa minutash, pikërisht për të shtopi, e ulë mbrapa, te Kërreqi, rikuperon Doka, e largon si të mundet atë top në zonën e Momoh, edhe njërë tjetër për para topi, Arber Basha, e lirohet mirë e nxjerr me të djathën dhe avancon për para, vjen kjo ndërhyrje e sakt e Lulaj tek topi, Lushja e shtyn për para, Florent Asani, sërish një pasimi gjatë, vrapon Liridon Latifi, vendoset për para Lamçes, e kontrolon topin, sërish me shpeci Latifi, shkon dhe në fundore, e kthen topin në qëndër, kontrolin da Hiles, goditja që është blokuar, pretendon për një ndërhyrje nga mbrapa, Hila, vazhdon loja në anën tjetër, Florent Asani, por ka qenë në pozicion të pa rregullt. Merë ko, Myrtja, për të analizuar atë që ndodhin zonë. Olsit Ferata i është në sistemin VAR. Në rrëja e Momoh ndaj Hiles. Për të parë nëse shkoni pari tek topi Hila dhe nëse ishte i rësuar në momentin që ka kontaktin me Momoh, të gjitha këto analiza bëhe në salën e varit, nëse Ferata i do të vendos të thras kryesorin për të parë vetë në monitor. Edhe njerë e shojnë për sëritjet gjithë aksionin, Liridon Latifi e lëshoj topin për para, krosimi ti në zonë, shkoj Hila tek topi dhe Momoh nga mbrapa, duke se i ka dhën një të shtyr, tani intensiteti dhe të gjitha detajet e tjera do të kalojnë nga vari. Për të arsye loja është ndalur. Nëse ka elementet e 11 metrshit,
do duhet të shkoj ta shoh vet myrtja. Konfirmohet pozicioni i parregullt në vazhdimsinë e aksionit. Jo që çete tek stoli i Tiranës, po e shohim përsëri ti rastin. Ky është momenti. Ndjekin ndeshjen live në MCN. Shqyt për para topi, edhe një tjetër, në kërkim të Latifit. Lamçe vendos që të ruaj të rivënja asore, minuta e 50, live nga Kukës Arena, nërkoj që pas ndeshjes do t'jemi sërish në skaner superiore me Gerti Çarçani dhe të ftuarit e ti për diskutuar analizët në e kësaj ndeshje edhe rastet e diskutueshme gjithashtu për pak më vjollë. Gjithashtu dhe me intervistat nga Kuksi me protagonistët e ndeshjes dhe prak sfiden mes Partizani dhe Egnatias nga Arena e Demave. Fokusohet Ilion Lika, një nga lojtarët më të vjetër të këtij kampionati, 43 vjeçar. Beshiraj e merr topin dhe goditja ndalet nga Lika, por e ka kontrolluar me duar. Thot Myrtja. E nis shkurt Lika për Lulajn. Pasimi përpara. Kaina rynë me kok. Jonuzi në zonën e Hiles, ku është Ilir. Për Gjoni, Jonuzi në qëndër, e kërkon topin. Avancon për para, e dërzon me njerë tek Latifi. Pasimi për Hilën, që është liruar mjaft mirë hapësirë. Hila, krosimi, dhe vijohet goditje nga këndi. Kërkoj një pozicion të parregullt, me gjithatë duket se ishin vendosur kesh në mbrojtjen e Kuksit. Kështë e aksioni pak qasën më përparë, kur Beshiraj duke se udhoqi topin me dorë për të krijuar hapësirën e goditjes me të djathën. Po, ka prekur topin me dorë, ka parë mjaft mirë Myrtja. Krosimi brenda zonës, në shtyllën e dytë goditja shkon në rjet, realizon Tirana, 0-1, Ardit Hila! Në vendin e duhur, në momentin e duhur, gjithmonë njeriu që zgjithallet e Tiranës në ndeshjet vështira. Minuta e 52 e sfidës. Çfarë lojtari është ky? 0-1. Vesh Petkun e gola shënuesit në zonat kundështare, të mbrojtësit në zonën e tij bën gjithçka në mes fush. 0-0 mbrapa, 0-0. Hajde, e rrisim tani, e rrisim i çik më shumë. 0-1 rezultati, pavarësisht se Hoxhe Bruno Osmani thot 0-0 e kërkon mbrojtjes tij. Shojmë në një moment topi që mbeti aty dhe goditja e Ardit Hilës. Duke thyer portierin, Bruno Lulaj e devijoj, duke shëndruar në një asist. Zero me një tani, shblokohet sfida. Provon Kuksi të zpres për para. Goli dytë për Ardit Hilën në këtë sezon. Fokusohet Stavrinica, duhet të ndryshoj diçka. Hila e kthen topin mbrapa. Ndërhyrja e Salamit ndaj për Gjonit. 6 gola realizoi Hila në sezonin e kaluar, një prej tyre edhe ndaj skuadrës së Kuksit në atë ndeshje të fituar në Elbasan Arena 2-1. Thank you.
Ka shaktuar faul Hila tani. Është ndëshkuar me karton të verdh. Basha. Rivas rrotullohet me topin. E largon Lulaj, kërkon Gjej, forcën e Kajnës për para, Zhongo ja ka pasuar vet Kajnës, kjo ndryrje e momoh pa faul, vazhdon loja, topin e ka Kuksi tani, rezultatin ndryshoj në minutën e 52. E umbet me shpejtësi skuadra e Nicës, Liridon Latifi në duelin e shpejtësis me Lamçen, avanson vet Latifi, pret Lamçe për t'i bërë ndryrjen finale, goditje nga këndi. Shohim edhe njëherë se si do ta shfrytëzojnë këtë mundësi lojtarët e Tiranës. Nga një e tillë 3 minuta më parë arritën të zhbllokonin sfidën me Ardit Hilën. Vjen krosimi i Hasanit në shtyllën e dytë. Largohet rreziku për një moment. Lushke ia provon me djathtën fluturim ti mbi kuadrat. Tentativa e Regi Lushkes. Rivas, është i shpejt, elshon topin për para. Vjen ndërhyrja e Lulajt, po bënin ndeshje të mirë. Basha, kërkon ndryshoj lojen. Beshiraj, kontrolli mirë brenda zonës për Gjoni, zjat këmën, duke i ndërprer Hovin dhe depërtimin drejt i Leon Likës. Basha, provon të rrotullohet, e nxjerr topin me djathtë. Basha, një tjetër mundësi e mirë për skuadrën e Kuksitar për Basha. E gjeti mundësin për të goditur, duke u mbështetur të kundështari, por pa gjetur dot kuadratin e portës. Shohim dhe njërë përsëritjen. Beshiraj e shtyu topin në duelin me Jonuzin, kthesa, përfundoi mbi kuadrat. Kajna, Kajna, më poshtë, më poshtë. Kajna, më poshtë, se nuk e sjell dot aty. A, bravo. Atyri, Kajna, aty. Ndryn me Kokajna, i del topi i Hilës, pasimi për Hasanin. Lushka. Hila. Kërkon që i Dokën, ide e mirë, por ishte shumë larkë Doka në momentin që unë njësë. Nuk e mbandot brenda vijave, Reçi, Rivënia Asore, i takon sërish skuadrës së Tiranës. Jemi live në MCN Televizion, ndeshje e vlefshme për javën e 4 të Bisnet Superiores mes Kuksit dhe Tiranës. Bardh e Blut arritën të gjenin golin e avantazhit me Ardit Hilën në minutën e 52. Një fitore e rëndësishme pas një ndeshje jo të luajtur në mënyrë perfekte në 45 minutat e para, por duket se ka një reagim në të dytën. Më lojë më të shpejt dhe kërkimin e krave me Liridon Latifin. Lushkja. O Gjallari. Për Gjoni. Vjen kjo ndërhyrje nga mbrapa e Dukës. Ka faul. Pak me vones. Vjen vërshëllima e Myrtjes. Pjani par për Nikolin Dukën. Lulaj. Lushkja e lë topin tek Lulaj sërish. Boban. Shko përgjë, shko përgjë, topi dy. Rynduka, me gjithë atë e dorëzon topin tek Hila. Bravo,
për Gjoni. Jo Nuzin qëndër. Ka më shumë hapësira tani Tirana. Dhe është më shpejt me topin këmbë. Provon të hap nga djathta ndërhyn Rivas në duelin me Dokën, shumë i shpejt Rivas, elçon topin përpara. Megjithatë Doka i merr masat për t'ia bllokuar hapësirën. Nuk e çon dot tek Basha, ndërhyrje fantastike Regi Lushkes. Lulaj. Hila, autori golit. Topi gjatë, pa adres këtë herë, nuk u morën vesh. Lytarët e Tiranës, minuta e 60 e sfidës. Kristal Abazaj pritet në fushën e lojës, do të largohet numri 19. Kaina Nunjesh, një sulmues i fort, një numër 9 shtipik, për një sulmues tjetër, një 9 fals, si Kristal Abazaj me tiparet ndryshme, të shojmë se çfarë do ndryshoj në lojën e Tiranës. Ka më shumë shpejtësi, Abazaj mund të futet mes linjave, por këtë herë nuk duhet të kërkojnë topat e gjatë. Mund të ndryshoj shpesh rolet me Hasanin dhe me Liridon Latifin. Momo Duka e lë topin edhe njërë mbraba tek Daniel Momo. Latifi rikuperon Tirana. Jonuzi e nis me shpejtësi për para. Lamçe me kok. Preferon të mbaj brënda vijave. Kristal Abazaj. Latifi. Provon gotitën me djathën. Mori një trajektore të çuditshme topi, por nuk ishte në rrezën e kuadratit portës. Rikuperon me shpejtësi Tirana. Lulaj, Lushkja dhe Doka. Lika. E një stopin për para me forc. Hila. Kërkon të nxjerë Florenta Sanin për para. Vjen Lushkja në duelin me Momo. Del fitues ky fundit. Një pasim në luk i Daniel Momo. Ka faul. Basha. Sulmon me pak forca skuadra e Kuksit. Janë vetëm 3 lojtarë përpara. Nuk po shtyn shumë krahët si Duka, ashtu edhe Reçi. Pasimi tani për Bashën. Krosimi i brenda zonës. Beshiraj me kok. Lika. Fantastik i Leon Lika. Reagon pas asaj goditje të Mario Beshiraj. Merë duar trokitet e tifozve. Sulmuesi edhe njërë tjetër. Kërceu mish pinën e Hoxhallarit. E vurin prov gardianin veteran që u përgjigj në lartësinë e duhur edhe ai. Rivënia sore, Duka e kryen për Gjoni. Fejzaj ka fituar të faul, prej kje topit me dorë nga Ana Jonuzit. Minuta e 64 në Kukës Arena, vazhdojnë rezultati 0-1 për Tiranën. 10 minuta më parë, u shblokua sfida. Lamçe. Larkon Lulaj. E ul mjaft mirë Hila. Pas golit duket se shliruar. Nuk e mbyll dot tre këndshin me Abazajn. Beshiraj është futur mjaft mirë ndeshje. Kërkon dikët lirë. E ndryshon lojën Duka në mënyrë të gabuar, duke vënë disin vështirësi skuadrën e tij. Megjithatë Reçi rikuperon dhe ka
A i topin për para, mo është Rivas, më falni. E këthen tek Vasil Chongo. Kombinon me Lamçen. Është vendosur mirë tani skuadra e Tiranës, duke mos lejuar hapësira. Zbret Hila për para për ta bërë të vështirë qarkullimin e topit. Rivas e lë tek Basha. Ka hapësirë tani Kuksi. Niset për para Salami, është i shpejt. Futën zonë, por vjen i Leon Lika. Ka qenë në pozicion të pa regullt. Numëri 24. Mustafa Gobelahan Salami. Edhe pse pozicioni ishte i dyshimt, nëse do të shënoi gol, do të rishihej gjithçka në sistemin VAR, por priti asistenti për të ngritur flamurin. Latifi. Lushkja janë të ishte për Gjonin, fal. Vjen krosimi tani në shtyllën e dytë, e largon topin Reçi. Po ndryshon shpesh pozicionet lojtarët e Tiranës, duke mos i dhënë pika referimi. Vjen kjo goditje me djathën e Regi Lushkes. Jo e sakt. Filipin shpet gati, Filipin. Filipin. E lë topin Salami, mjaft mirë për Gjoni, thjesht e ka devijuar, tani e rikuperon, por më parë shkaktoi faul Latifi. I takon Kuksit. Në rrëra ndaj Mario Beshirajt. Momo. E filtron topin. Sërish Momo nga e majt aluan Kuksit tani. Aty ku ndodhet në Rivas dhe Basha. E kërkon edhe një tjetër topin Basha. Rivas avanson vet nga qendra. Vjen kjo ndërhyrje jo Nuzit si me magnet. I ngele topin këmb. Provon të kaloj tani. Tirana në sul, por dorzohet topi shumë shpejt. Shongo e lët tek Angelo Tafas. Duka, duket sikur ka fituar diçka në aspektin psikologjik, skuadra e Kuksit më shumë besim. Po fillon të gjej hapësira dhe terren për të sfiduar mbrojtjen e Tiranës. Shkakton faullo Xhallari ndaj Dukës. Kërkojnë edhe kartonin e verdhë tifozët e pranishëm në stadium. Shënë dhe një momentin, dy faullet, një pas njëshme të Hoxhallarit ndaj lojtarëve të Kuksit, ku i fundit u vërshëllye. Qëmë krosimin, do tjetë arber, Basha atje që do ta krosoj topin drejt zonës Tiranës, e mban lartë mbrojtjen ekipi Bardh dhe Blu. Vjen krosimi Bashës në qendër zonës, goditja me kokë përfundon jashtë. Nuk arrin dot Vasil Zhongo që të shënjestroj kuadratin. Qendër mbrojtësi skuadrës së Kuksit. Edhe një moment i pati dhe shqetësimin e kundështarit, nuk e lejoj që të godiste me lehtësi. Fokusohet lart Torre, sulmuesi i skuadrës së Kuksit. Duka e rikuperon topin, megjithatë vetëm për pak sekonda për Gjoni. Avancon nga qendra, nuk ka faul, është rrezuar ai Rivas përballë Dokës. Nis Bashën. Mundësia e mirë tani për skuadrën e Kuksit. Basha e kalon mirë lulajin. Salami është në anën tjetër, topi që shkon aty, por Jonuzi ishte kthyer në vendin e duhur për ta bllokuar atë aksion. Hila shkakton faul. Ne duhet bëj kujdes sa Artit Hila, sepse ka një karton të verdhë.
Për këtë arsye janë rebeluar tifozët e pranishëm në stadiumin KUKS Arena. Minuta 70 ka nisur tani, 20 nga fundi i kësaj sfide. Do t'jeni me skaner superiore me Gerti Çarçanin pas përfundimin të kësaj ndeshje më njëherë. Edhe për të pritur ndeshjen tjetër, atë mes Partizani dhe Ignatias. Basha provon vet goditjen, por Basha gagabuar, distanca ishte shumë e largët për të bërë këtë zgjidhje të atij aksioni. Enis Lika pasimin e shkurtër për Ujallarin. Topin qëndër ndër Ujë Zhongo, Momo. Kërkon ta apion nga Djatha, avancon Duka, kombinimi me Salami ndër Ujë Përgjoni, rikuperon topin Tirana. Florin Dasani. Latifi, përball Momo. Topin qëndër, shkon në anën tjetër. Me që da të shëndrot një jasis për Lushken Hasani, goditja ndërryn tafas. Fantastik, por ka pasur pozicion të pa regullt, nuk janë marrë vesh me njëri tjetërin. Florent Hasani dhe Hila për të zgjidhur të aksion, fokusohet Orges Shehi. E rikuperon me shpeci edhe njerë skuadra e Tiranës për Gjoni. Hila për Gjoni kërkon Gjeja Bazaj, nuk ja del dot Basha në qëndër. Jonuzi e ka ndalur topin me dorë, Fjart Jonuzi. Ka faul. I takon skuadrës së Kuksit, fokusohet edhe Stavrinica. Trajneri Veri Lindorve mori vendin e Rahman Hallaçit pas dy humbjeve. Edhe Pipo. Jonuz, Çefa dhe Pipo. Përpara topi. Rivën jasore, Rivas e kryen me shpeci, Basha në duelin me Jonuzin, dy numra 8 e umbet topin në aji Kuksit, me gjitha të e rikuperon Momo. Ka dëshirë skuadra e Kuksit, por nuk ka kualitetin e dur të pasimeve aty në metrat e fundit për të gjetur të lirë Beshirajn apo pas shpinës. Beshiraj, dhe përton zonë, kjo ndërhyre nga mbrapa e Hoxhallarit. Nisë e topi qatë për para e kërkona Bazaj, është shumë i fort madje. Momo, priten 2 zëvëndësime tek skuadra e Tiranës pas pak. Pritet në fushën e lojës Qefalia. Ndoshta për Hilën që mund të ketë shpërdoruar gjitha bonuset e ndërhyrjeve pas kartonit verdh. Me gjitha të pritë të shohet qëfar do ndodhë. Ka ndërhyrje ndaj Abazajt brënda zonës. Ullërin sulmuesi i Tiranës nuk ka asgjë thot Myrtja. Tafas e largon topin. Një moment që me shumë mundësi do të rishiet në varë. Ndaj lojën tani Myrtja për të parë atë që ndodhi. Është i bindur Kristal Abazaj, se është 11 metrësh. Bëhet gati Qefalia. Ta shohim edhe një herë pasimin që për pak sa u shndrua në një asist për Abazajn. Duket se nuk ka asgjë. Topin e ka marrë në dorë Myrtja. Ha
është ndalur loja prej disa çashtes. Do të kryen dy zëvendësime. Edhe 15 minuta. Ndërkohë që ndoshta në VAR vazhdon të shihet ende momenti i Kristal Abazajt në zonën e Kuksit. Futet Abdu Mbarak tek skuadra Veri Lindore. Largohet Nikolin Duka. Ato Tiranës do të kryen më vonë. Nuk ka pasur asgjë. Ai kontakt në zonë është konsideruar faul, ndërkohë që ka pasur pozicion të parregull të Florent Asanit në atë nisje. Ka zbritur Fejzaj në kraunë djaft në vend të Dukës. Në këto 15 minutat fundi do të kërkoj gjithçka trajneri Stavrinica. Do të largohet Lushkja, jo Hila. Me sa duket zëvendësimi i parë dhe Florent Asani për Qefalian dhe Najdovski për Lushkjen. Këto janë dy zëvendësimet që bën trajneri Shehi. Me shumë mundësi do të kaloj me 5 në mbrojtje, me 3-5-2. Najdovski, Lulaj dhe Oxhallari në qendër. Përgjoni e Doka nga krahët, Jonuzi, Qefalia, Hila në qendër të peshës mes fushës dhe Abazaj, Latifi në sulm. Vjen krosimi. Ndërhyn mjaft mirë Oxhallari. Momo. Rotullohet me topin Daniel Momo. Me gjitha të rezikon të humbas, por është aty Abdu. Lulaj, e njësë për para. Drejta Bazajt, Zhongo, ka ndërhyrë i vënja ansore. Largohet Florent Asani, duket se ka dorëzuar fanellën tek tifozët e pranishëm në Kukës, një dhuratë e gola shënuesit të sezonit kaluar. Qefalia kombinon me Përgjonin, kërkohet topi gjatë për para aty ku është Hila. Me gjithë atë Barak rikuperon topi në skuadra e Kuksit pa faul. Abdu Rivas, mjaft, mi lëvizja ti ndaj Dokës, e mban topin brenda vijave, nisën me shpejtësi, jo, nuk e kam bajtur dot. Momentin e paru, dukë si kur ishte mbi vi topi, me gjitha të e ka parë më mirë asistenti Gerald Cenoli. Ilion Lika. Lulaj nis topin e gjatë. Nuk largohet ashtu siç duhet. Latifi provon ta ul mjaft mirë, ndryra ndaj ti nuk vjen dhe Lamçe është ai që e bllokon pasimin. E priti Fejzaj shumë, ndërkohë që përpjaset me Salamin, Plarent Fejzaj. Megjithatë nuk e humbasin topin lojtarët e Kuksit. Rivën e asore, Doka e ka topin dorë. Nërko, ditën e nesër me dy sfidat e tjera të fundit të javës 4 të Abisnet Superiores, Teuta Skënderbeu dhe Laçi Vllaznia, të ndishni live në MCN, në MCN 24, Momo rezikon me atë mbajtje topit, me gjithë atë ka shumë besim dhe ja ka dalë, derisa e dorëzon të kundështari, por Hoxhallari
ka gabuar duke shkaktuar faul me shumë mundësi, do të kemi edhe karton verdh për Erjon Hoxhallarin. Megjithatë, ka vijuar loja me shpejtësi. Zhongo kombinon me Reçin nga e majta. Lëviz Basha, lëviz edhe Abdu. Ndrohet loja në anën tjetër. Feza i ka zbritur mjaft mirë kombinimi me Salamin. Kthehet me fytyrë nga porta Salami. Feza i sërish ai e ka topin. Provon të avancojë nga qendra. Mjaft mirë Hoxhallari është aty. E tepron me mbajtjen e topit, ndoshta mund ta shkarkonte tek Basha për të bërë më rrezikshëm. Është Tirana tani që provon dal përpara. Edhe një herë ndërhyrja e Jonuzit. Në shkuar me karton të verdh për atë ndërhyrje. Zëvendësim tek skuadra e Kuksit, do të largohet Basha në fushën e lojës latore. Për Gjoni. Pasimin qëndër, lirë do Latifi, lirohet mjaft mirë Latifi, finte brenda zonës me të majtën e çotopin qëndër, vjen në anën tjetër Doka, Albi Doka, 0-2, realizon sërish Tirana në minutën e 81, rikthet të gjej golin. 0-2. Duhet minuta nga fundi sfidës. Tirana shënon golin e sigurisë atëherë kur Kuksi po kërkonte gjente golin e barazimit. Albi Doka. I shtangur Stavrinica, edhe njerë gjithçka e bëri mjaft mirë, liri Don Latifi duke lënë vend Lamçen, ai topi kthyer dhe pastaj frytet e formacionit me 3-5-2 bëjnë që Albi Doka të jetë aty shumë i avancuar përpara në mbështetjet skuadrës, sepse shpatullat i ka të mbrojtura nga Filip Najdovski, për këtë arsye arriti të realizonte golin e dytë. Latifi, pasimi për para, Abazaj, brënda zonës me të majtën, rjetë e jashme, Kristal Abazaj. Rivenia Sori takon Tiranës tani, e ka me duar ai që realizoi golin e dytë. Albi Doka në sezonin 2018-2019 realizonte për herë të fundit me fanellën e Tiranës. Në 30 maj do pjet ndaj Flamurtarit. Rikthehet të gjej golin sërish. Në Abisnet Superiore. Latore e dorëzon topin tek Fejzaj. Nga e djatha ka hapësirë Salami në duelin me Përgjonin. Krosimi Salamit i mirëshëm brenda zonës, largon Lulaj. Pastaj spastron Albi Doka. Hajde Kristal, Kristal, hajde Lato. Reçi. Duket sikur ndeshja tani e mori drejtimin. Do t'i duhet një sforco e madhe, ndoshta një mrekulli Kuksit që të reagoj
të gjej dy gola në këto minutat mbetura. Ende ka kohë, në futbol mund ndodhë gjithçka, por duhet ndryshojnë dhe duhet sulmojnë me forcë përpara. Rivas, e le topin tek Reçi. Krosimi ti brenda zonës me kokë, goditja nuk vjen. Salami e çon edhe një herë në zonë. Nuk më në vesh Beshira e Latore, nuk ishte askush aty. Liri do Latifi tani në duelin me Lamçën sërish e lën vend, kërkon ta çojë në anën tjetër. Ja del mjaft mirë Hila, e ndryshon lojën, ka më shumë hapësira tani në mbrojtjen e Kuksit. Kristala Bazai. Për Gjoni. E dorëzon topin Latifi, e kthen mbrapa Jonuzi. Kontrollon mjaft mirë. Lulaj. Najdovski e Doka. Vrapon Salami, por mbrini pari tek topi Florian Përgjoni. Fokusohet Kristala Bazaj, i ka shënuar skuadrës Kuksit në sezonin e kaluar, edhe një herë Albi Doka, autori i golit të dytë. Lulaj largon topin për Gjoni, por më parë duket se ka kaluar vien ansore. I takon skuadrës së Kuksit. E nis me shpejtësi Fejza i Latore. Ka parë lëvizjen e Beshirajt pas shpinës së mbrojtjes. Mario Beshiraj në fundore vjen krosimi i tij. Në qendër largohet mjaft mirë ai top. Por ka qenë për te linjës mbrojtëse e Mario Beshiraj në momentin që mori topin. I takon Tiranës. Shohim edhe njëherë aksionin e Beshirajt. Reçi. Zhongo, minutat e fundit të kësaj sfide në Kukës Arena, jemi live në MCN. Po ashtu paralelisht, po luhet në MCN 24, ndeshje e vlefshme për kategorinë e parë, mes Lushnjës dhe Elbasanit. Fejzaj, shkon fundore, ka gjetur një devijim, por topi shkon në zonën e Ilion Likës. Ky është momenti i topit Fejzajt brenda zonës. Momo e le topin tek Reçi. Për para Latore. Në rynë Rivas. E nëzjen mjaft mirë. Ka marrë ndërhyrje nga mbrapa me faull. Fokusohet Angelo Tafas. Kjo është ndërhyrja e Najdovskit, që rikthehet pas pezullimit. Fjuart Jonuzi. Qërim sa shtes do të jepet në fundin e kësaj sfide. Është në rivënja asore që duket se i takon skuadrës së Tiranës. E dorëzon topin Latore tek Hoxhallari. Ky është momenti
për Gjoni. E dërzon topi tek Momo, që kërkon pasimin e gjatë për Beshirajn. Vrapon ai, por del edhe Ilion Lika, duke mbrojtur atë top që doli jashtë. Oce, veni qox, Bruno! E, Ile! Shko presion, Fernand! Për Gjoni, për Gjoni, për Gjoni! Edhe pak më po. Abdu! Rivënje portierit Lika, ndërhyn Momo. Vrapon aty në çdo cep fushës Daniel Momo, ka bërë një ndeshje pozitive. Por ndoshta shokët e skuadrës nuk e ndoqën. Duket se ka mbetur i dëmtuar Bruno Luraj në fundin e kësaj sfide. Ka vendosur këmbën keq, me sa duket. Bërë një paraqitje të mirë edhe ai. Ky është momenti. Duket se ka vendosur keq në rënje sipër. Do të kemi 5 minuta shtesë në fundin e kësaj ndeshjeje. Kuksi Tirana 0-2. Është ndalur loja, duke dhënë ndihmën e parë Bruno Lulajt. Bëhet gati Hajrullah Tola në pankinën e Tiranës për të futur në fushën e lojës pas pak. Qojmë nëse ka diçka serioze apo do të mund të vazhdoj Bruno Lulaj. Për këtë arsye duhet të pritur edhe momenti zvendësimeve, kush do të largohet nga fusha lojës. I ulur Stavrinica. Largohet Bruno Lulaj. Fushën e lojës Gledi Mici, po ashtu Tola për Hilën. Këto e zëvëndësimet që ka bërë trajneri Shehi në fundin e kësaj sfide. Autori golit të parë për Bardhe Blut, Ardit Hila, pastaj realizoi Albi Doka. E nisë Qefalia. E nisë top për para pa adres. Momo. Bravo, Qefe! Rivas. Mbraba topi tek Zhongo. Momo. Pasimi gjatë për para, në kërkim të La Torres. Najdovski e mbron mjaft mirë i vënë fundore. Ndoshta me kalimin e minutave humbën edhe besimin te Kuksi që mund të ndryshojnë fatet e kësaj sfide. E ndoshta tani po presin thjesht fundin e saj për të korrigjuar në stërvitje të për të përgatitur për ndeshjen e ardhshme që skuadra e Stavrinicës do ta luajë kundër Skënderbeut. Një ndeshje jo lehtë, delikate dhe ajo, dy skuadra që vite me radhë më përpara luftonin për titullin kampion, të dyja shumë rivalitet me njëra tjetrën. Tafas e mban topin fundore, Lamçe, pasimi për Momo, e filtron edhe njëherë Beshiraj. Vjen këndërhyrje e Hoxhallarit. Reçi e dërzon tek Abdu. Rivas. Sërish Abdu Marak. Momo.
E aplojnë mirë tek Fejzaj. Tirana ka vendosur të presë tani, mos shpenzoi shumë energji, nuk ka arsye. Duhet thjesht bëj kujdes mbrapa. Salami e mbron mirë topin e dorëzon pastaj tek Reçi. Vendosu mirë për çao. Rivas është i lëvizshëm i shpejt me topin. Krosimi drejt lart Torres në rrymë për Gjoni, saktësisht. Është postuar në qendër për Gjoni me Micin nga e majta, një lëvizje që u bë edhe ndaj Skënderbeut. Salami e kalon me skëmbëve të Jonuzit. Fejza i lufton, por rikuperon Qefalia. Topi gjatë tani, mundësia kundër sulmit. Niset përpara Latifi, por ka rëshitur duke humbur ekuilibrin dhe topin gjithashtu. Momo. Fejzaj. Pasimi qëndër në rrënë saksisht Qefalia. Mici. E rikuperon topin Mario Beshiraj. Sekondat e fundit në ndeshjes. Shohim nëse do të lejoj më të luhet i ndritmyrtja për shkak të atij dëmtimit Bruno Lulajt. Fejzaj në të djath. Heziton të krosoj. E dorëzon tek Abdumbarak. Momo. Rivas. Pasimi qëndër Latore. Kontrolli mirë. Latore kërkon të shmangë kundërshtarin. Shkon në fundore. Devijohet topi. Ka goditje nga këndi. Pran golit. Nëse do të kishte edhe pak hapësirë për të provuar goditjen, e nxori Huaj Hoxhallarin, erdhi Najdovski pastaj për të mos e lejuar që Latore të provonte kuadratin e Likës. Çojmë të goditje nga këndi, nga aksionet e fundit të kësaj ndeshjeje. Krosimi mirë brenda zonës, largohet rreziku. Latifi niset me shpejtësi tani skuadra e Tiranës me Përgjonin, por Rin Zhongo. Fejzaj. Momo. Abdu. Tolja. E këthe të më mbrapa të Galbi Doka. Ilion Lika. Reçi. Minuta 97 po luhet. Rivas. Kalon mirë kundërshtari Rivas në qendër, kombinon me Salamin i cili e ul për Beshirajin. Vjen Fejzaj nga djatha. Beshiraj provon të rrotullohet vetë me topin këmbë. Reçi. Abdumbarak. Pasimin për Salamin, kërkon ta kthejë njëherë aty Rivas, kontrolli mirë, ka bërë ndeshje pozitive edhe Rivas në krahun e majt. Ku kishte më shumë hapësira, krosimin qendër, Beshiraj e ka ulur kthesa, topi që devijohet dhe shkon në rjet, Mario Beshiraj, 1-2, realizon Kuksi në fundin e kësaj sfide, ndoshta një gol që mund të shërbej si një piknisje për të ardhmen, Mario Beshiraj, i pari për të me fanelën e Kuksit, edhe pse ka pretendime, për një prejke topit me dorë brenda zonës në kontrol. Beshiraj është i bindur, kthesa fantastike e ti dhe pas një devijimi që ja bërit vështiri Ilion Likës të reagonte. Është konfirmuar goli, 1-2 rezultati. Nuk ka më kohë. Mbyllet këtu, realizon Kuksin fund, por fiton Tirana 1-2, duke marrë 3 pikët, duke forcuar pozitat e saj në kryet e tabelës së klasifikimit, e ndërsa Veri Lindorët ndodhen në fund me 0 pikë. Nuk ka ndodhur kur në histori që pas 4 ndeshjeve të kishin 0 pikë. Në fakt, nuk ka ndodhur që në 3 ndeshje mos merrnin pikë në superiore. Megjithatë, ky gol mund të shërbejë si një moral për të motivuar ekipin e Nicës në të ardhmen. Ju falenderoj për vëmendjen, miq të MCN Televizion, bashkë do të dëgjojmë në të tjera ndeshje, ju qëndroni me ne, sepse do tjetë Gerti Çarçani për analizën e kësaj sfide dhe për ndeshjen Partizani-Egnatia.